Sa orë punoni, sa orë punoni, Ardit, pyete pak, sa orë punoni, si jeni të darë në grupe? Po, ma shpjego, ma shpjego. Që në fillim të intervistës e tyre, që kanë punuar që prej orës 3 të mëngjesit dhe zakonisht zgjasin 12 deri në 14 oraret e turneve të vullnetarve, pasi do të theksoj janë disa ekipe. Zotria i cili të ndimonte me përkthimin, jeton atje, çfarë profesioni ka? Në operacionet e kërkime shpëtimet. Jo, zotria në fakt është, është një nga persona që, na ka ndihmuar gjatë ditës së sotme në qarkullimin në Antakja, por edhe në tërsi në gjithë jeton atje? Zonën e Hatais. Jo, nuk jeton në zonën e prekur nga tërmeti, por është personi që ka zgjedhur që të na ndihmojë gjatë ditës së sotme, duke qenë se komunikimi, por edhe qarkullimi për shkak të masave të mëdha të shtetërrëthimit nga ushtria dhe nga policia turke është pothuajse i pamundur për persona që nuk arrin të komunikojnë në turqisht. E kuptoj. Nëse mund të realizosh ndonjë intervistë tjetër edhe me ndihmën e zotrisë, ndonjë qytetari, mënyrën se si e ka përjetuar tërmetin, ndonjë që është zonës atje? Po, do të provojmë të pyesim një qytetar nëse do të pranoj të na tregoj pak nëse ka familjar të prekur nga tërmeti. Po, na vet neve a mundi me dron se lutra i ka met mrana intensive care atje i ka met po thot, a kini dron për me këqyra a është atje asështë? Juve, që tash momentalisht për ju vetë? Po, pa tjetër, pa tjetër. Është... Perfekt! Açık pencereden içeri girip ekran görüntüsü alacağız ya da video görüntüsü. Yatanlar var mı yok mu diye. Yes, bedin kurcu ve sekajit belki yatanlar var yani. Kurkan, kurko, po thot, a o shtati asasht... Okej, Ardit, Ardit, leta vendosim dronin tani, tani në këtë moment, Ardit. Po, në këtë moment. Vetëm duhet na jepni. Patjetër do ju japim kohë, vazhdoni, vazhdo, Ardit, vazhdo. Vendose, jo, vazhdo me ta, nuk ka problem. Okej. Le të vësh dronin në dispozicion të zotrisë i cili ka motrën atje. Mund vijosh.